jemi me dy recete zonjës Zvjolca, ndërkohë në orën e dytë programit kemi një temë të vënë në dispozicion për të biseduar për sot. Fillimisht do ndjekim përmbajtjen, se cilat janë recetat që do përgatis zonja Zvjolca, dhe ja t'i kemi në këto momente për t'i lexuar. Receta e parë, burani me presh dhe vez. Jemi tek receta e dytë, patate me vez dhe proshut në tigan. Ndërkohë, si temë për orën e dytë programit kemi shenja dhe simptomat e zakonshme të alergjisë ushqimore. Kjo është tema që do diskutojmë fillimisht, ndërkohë vijojmë me cilat janë ushqimet që shkaktojnë alergji. Në pjesën e fundit të programit kemi surpriza, kemi dhurata që vijnë nga brendi juaj i dashur Komodita Home. Mos e hidh dyshekun në vjetër, Komodita Home surprizon sërish. Do e kuptojnë në pjesën e fundit programit për çfarë bëhet fjalë, janë disa oferta që ju nuk duhet i humbisni. Por tani është momenti për të kaluar tek zonja Zvjolca për të përgatitur dy recetat që ka për sot. Shkojmë më një herë. Sa përkënesin tënde, një tjetër këngë nga Yll Lemani. Ta përshëndesim dhe Yllin, është herët mbasi s'na ndjekse, ora 9 e pak, që që Ylli... Zonja Zvjolca, jemi gati për të nisur... Shumë bukur je bërë. Faleminderit, faleminderit. Prit njerë këtej, rrotullohu herë të të shafë. Të rrotullohem? Kështu, je... Shkëqushëm. Gati, si për zyrë jo, o? Po ta them çik më vonë. Ah, ashtu, okay. Kur të jap një çep për ta grit, do të them që këtë xhaketë. Është e tepërt. Po. Ku? Është njësoj si me ardhur me kostume me gatu. Këtu trikotazh në një fustan kështu rehatshëm, ti thjesht. Tani unë do të jap ty një çep apo. Si thua, ta hequn xhaketën? Mund ta heqush. Sot do ta mbaj. Ajo që e ka vënë. Ajo që e ka vënë. Pa hënjë e ta marim vesh. Ka një problem se do shërëm dhe zemrën. Do gjemi lachin. Asaj si thyt zemrë e kolaj. Ashtu? Ja. Mirë. Ashtë imune. Ka fituar imunitet në dërë vite. Drek, nuk ka drek pastaj. Tani do bëjmë një gatim si burani, si që bëjmë me spinach, unë do t'i bëjmë me këto perimet që shikoni kjo. Dy hudra ose tre kështu të holla fare, të njoma. Nja tre qep dhe pres 700 gram. Fix 700 gram i kam këtu. Duken si me volum të matë, për arsye se unë e kam darë preshin në katërsh, e më pas e kam prerë shumë hollë. E ndezim dhe këta. I hedhim këto pudrat. Dhe sa të filloj të cingroj, hedhim dhe përbërësit e tjerë. Shumë e thjeshtë, shumë e shishme, super e shëndetshme. Kjo ka shumë rëndësi. Recetat janë të shëndetshme. Pra të luftojmë ne që të hajmë mirë, të konsumojmë gjëra të shëndetshme, me vitamina, me proteina, gjithçka që na duhet. Këto që janë holla, i presim kështu vetëm në dysh, dhe më pas, filloj në këto farë. Nuk do t'i, këte janë qep njoma që ne i konsumojmë dhe kështu si që janë. Ja filloj hudra. Në ndërkohë mund sillim në këto momente recetën, për gjithë të lëshikusit që ta kenë që në fillim për ditër qëfar të përgatisin sot për drekse në basa koma se kanë vendosër. Që që për të përgatitur, burani me presh dhe vez na duhen 600 dhe në 700 gram presh, 2 hudra të njoma, 3 qep të njoma, 4 luk gjele vajulliri, krip piper të zi, pak piper të kuq, 1 gotë qumësht, 80 gram djath që shkrin mozzarella, 4 dhe në 6 vez, majdanoz, pra 2 luk gjele. Këto janë përbërësi që na duhen për të përgatitur të recet, që zonja Zvjolca tashmë
po e përgatit, po e bën gati. Bëj dhe me preshin, e ndava në katërsh dhe filloj tani përsëri e pres. Shumë ho. Nuk do t'i japim asnjëherë ngjyrë, hedhim dhe qepën. Ktu, sa të ulin volumin dhe filloj tani pak nga pak të gjithë përbërësit, le themi. Filloj dhe me preshin. Preshit i hedh pak fare ujë, mbasi të ketë përtitur lagështirën e vet, si do t'i hedh më njëherë krip. Dhe kemi thonë që kur hedhim krip, perimet fillojnë e nxjerrin ujin e tyre. Ja, prandaj s'duhet xhaketa, se xhaketa bëhet me erë tani. Zënja Vjolca, më falë, po pse po t'ishte këmish nuk bëhet me erë? Po mire, heq këmishën, e lanë më kolaj së xhaketën. Sigurisht. Ty t'ka pëlqyer gjamësuit im që kam veshur unë sot dhe prandaj po thua hiqet xhaketën. Po mua më pëlqejë shumë. E di. Jam tamam veshë për vajza të reja. Largo se të ndimoj unë. Po ju regjia, pëlqyer sot veshën tim apo jo? S'më komplimentuat. Bingo. Filloj tani nuk e hedh për një herë preshin, që të uli volumin. Hedh pak krip. Po. Tani buranim. Kjo recetë mund të bëhet edhe me pak fare oriz. Mund të bëhet edhe me mish të grirë. Mund të bëhet edhe me kubik mishi. Një variant i tillë, unë se kam pru ndo njëherë, por është shumë i shëndetshëm. Në Vjolca, unë pi ujë dhe më kujtojt një këngë e Greta Kocit, në mos gabohen. E Greta Kocit, po? Po, ka shumë kurvi këtu, kam shumë e jetim fakt, nuk e di pse. Nga gatimet në base. Më kujtojt e këngë nga pije detin, edhe unë duke që ku pi detin, po pi gjithë të ujë. Ujë se lita, gjithmonë, zgjidhja ime. Por edhe juaja. Ja, dhe pak, do shkosh në det, e do lash mirë det. Do pish detin të mamë, thuj, atëherë e merë kuptim shpër. Në njerë edhe mund të pëta pish. Që është mundësi shumë mirë. Ku të më dalë? Ja, më afër kam shëngjinin unë. Po prapë, prandaj të pyta. Atë e dua detin adriatike, dua detin mërë. Vlorën apo shëngjinin? Shëngjinin nga që ka më afër, po Vlora më pëlqen, më pëlqen jugo, pa tjetër se. Kaqin syta ti se pëlqen. Se po më vjen tani në mendje, se pa tjetër, deti, vera, si të për gjithë, po për të rinjtë e dua më shumë, se ka mundësi më shumë për të argëtuar, për bërë plash, për të festuar, për të kaluar bukur, e kështu në arrit dozën e lumë të rrisë. Se po lexoja edhe një ditë, sa i përket lumë të rrisë, një raporti që ishte bërë në Europë, dhe Lituania ishte vëndi që kishte të rinjtë më të lumë tur në gjithë Europën. Pse thoni ju? Po, i kryojnë përparësi dhe themi aktiviteteve, por kishë një standart mirë jetese. Po, Lituania. Lituania. Po, edhe kishë në raport shumë të mirë me familjen, se shpesh themi të rinë të shkëputën nga familja një moshë të hershme. Por jo, kanë zgjedhur që edhe një moshë më madhore, le themi, jetojnë bashkë, tjenë kështu të lumtur, po ka një gjë tjetër, që nuk krahasohen me të tjerë. Çfarë do thotë? Të krahasohesh me të tjerët është hajdu di lumturisë, thuhet. Po, njeriu nuk krahasohet asnjëherë. Të krahasohet them me veten, se po u krahasove me filanin, gjithmonë do duket sikur si realizuar. Mua më duket shenjë inferioriteti. Po, është e vërtetë. Unë e pranoj, Linda është shumë e mirë, e pranoj. Edhe pranoj. Thua e zonja Vjolca. Po. Gota tona janë shumë të mira, në krye Katerinën. Pa tjetër, e përshëndesim. Dhe unë, e dua fort. Kështu që unë jam e ndërgjegjshme që dikush është shumë i mirë, kur nuk e krahasoj, kur nuk kam mendje që ta arrij atë person. Kështu që vetja kur vjen puna që bëj në balanc, më pëlqen shumë. Kjo është shumë. Po që e dua dhe shumë djollcën, më du shumë. Kjo është shumë e mirë. Shumë fare. E don ti, po e duam dhe ne, zonja Vjolca. Kështu që
Jo, shumë e vërtet, se në qofë se njëri krahasohet me njerëzit e tjerë, do jetë gati në base gjithmonë si i pakënaqur. Por në qofë se vë pikë së pari, veten, pra njeriu bën, le të themi, krahasime ku ka qenë dhe ku është, atëherë është edhe një mënyrë edhe për të ecur përpara, për ta motivuar veten, por edhe për të ndjer mirë. Kështu pak më thuhet nga studimi. Që ju mund ta merrni pak parasysh. Që tani shohim dhe zonjën Vjollca, Arbri na ndihmon me. Arbi. Edhe pak, këtu, edhe pak? Ka lagështirën e vetë. Preshi. Ne do t'i hedhim pak fare ujë selita. Djem çunat nga regjia, ne çfarë ju bëj unë? Si? Ata vendosin muzikën do kërcej pak zonja Vjollca. Unë do pi ujë. Pra, nëse preshi ka nxjerr kaq shumë ujë, është edhe merita e kripës që na ndihmon për këtë punë, se kështu duhet. Nuk duhet pastaj kur ne ta gatuajmë ta lëshoj ujë në furrë. Jo, do të hedhim shumë pak ujë mbasi të përtisi këtë lë. Ja, shikoj, filloi të përtisi lagështirën e vet, që të zjej, do të hedhim shumë pak fare shishën pa. Kë shishë hapën? Do hapa. Pak fare ujë selita, që të zjej me ujë. Mos na ciknose të na merë ngjyrë, absolutisht jo. Dhe i lash që kjo recetë mund të bëhet me shumë pak orizë siç bëjmë ne spinaqin, mund të bëhet me mish të grirë, spinaqin unë se bëj me mish të grirë, e bëj me mish qingji, buranie me pak orizë. Por në rastin konkret sot unë nuk do ta bëj as me mish të grirë, as me orizë, do të hedh pak djath mozzarella nga i picave që shkrim për të dhënë një konsistencë të plotë brenda dhe më pas në sipërfaqe do të vendos vezët. Vezët mund t'i vendosni edhe sy, siç bëjmë ke spinaqi, por edhe mund t'i rrihni ta bëni një sy omlet të madhe sipër. Me sy mund të bëhet dëshirës. Sipas dëshirës. Unë do t'i vendos syzes sipër dhe këto janë përbërësit. Pudra 2, jo shumë. Pudra njoma 3 qep, 700 gram. Kam unë presh të pastruar dhe të rregulluar. Këtu kemi një gotë qumësh që me të përthithur lagështirën do të hedhim qumëshin, s'ka më kripë. Kripën e kemi hedhur që kishim për të hedhur. Pastaj kemi piper të kuq. Piper të kuq është opcional, dikush e do, dikush nuk e do. Unë në fakt kur ka kështu gjethe gjelbrim nuk paraj përdor. Dua ashtu ngjyrën e gjallë siç është. Dikush i përqen që e hedhë dhe ke spinaqi, kjo është opcionale, piper të ëmbël. Kemi pak majdanos dhe djath. Djath. 100 gram djath. Shikojmë dhe rezultatin, dhe të themi. Po, se ja e shohim. Na duhet dhe pak ka dhe momente. Pak uj. Po. Gjithë të ti thej për bërësit, po ti sjedhim dhe një herë për të shikusit në këto momente që t'jen të... Po, se i fiksojnë akoma dhe më mirë. Që jemi gati për t'i lexuar atëherë, për të përgatitur burani me presh dhe vezë, na duhen 600 deri në 700 gram presh, 2 hudra të njoma, 3 qep të njoma, 4 lugë gjelle vaj ulliri, krip, piper të zi, pak piper të kuq, 1 gotë qumësht, 80 gram djath që shkrin mozzarella, 4 deri në 6 vezë, vezo vital, majdanoz, 2 lugë gjelle. Këto janë përbërësit që na duhen për të përgatitur burani me presh dhe vez. Pra një recet shumë e thjesht, shumë e shishme, që ju mund të bëni në shtupi me shumë pak, pra me këto përbërës që ne i listuam. Mund jetë një zgjedhje shumë e mirë për drekë, për darkë, vartë, pastaj.
ne për pak do kemi mundësin për përgatitur të çaj, duke qënë se jemi në të ditet me shi dhe kemi nevoj. Zonja Vjolca dje piu një filxhan kafe, sot nga unë ke një filxhan çaj. Edhe çaj piva dje, në basin barova e mësionë. Ok, shumë dhe mirë. Dhe kafe dhe çaj. Shumë mirë. Po t'jen afër njëra tjetrës, nuk pa. Para preferohen, po në një distancë kohore me një orë. Mm-hmm. Shumë mirë. Kemi të çajnikun këtu që do na vinë në ndim për të përgatitur çaj, një dini tashmë. Vlerat dhe gjithë cilësinë e mirë që ka ky çajnik për të përgatitur çajin për ju vetëm, por edhe për të ngrohur ujin ju që gatuani pra çdo ditë në shtëpi është një zgjedhje shumë e mirë. Me ujin Selita e vendosni këtu sa dëshironi, keni edhe sasinë. Do shpjegojmë për pak pastaj kur të përgatisim çajin. Dhe është fare e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. Kam edhe unë nevojë në fakt për një filxhan çaj. Tani, si që shikoni këtu në kamerë, shite sa pak ujë. Po dhëm gjitha të ujë, ka shumë pak, e lëm dhe 2 minuta, dhe do të hedhim qumshin, do të azim në qumësht, sa të zjej pak në qumësht, do të hedhim gjysmën e këti djathit, që do të bëhet ajo pjesa kremoze, dhe do të vendosim në fur njerë pa vezë, një 10-15 minuta, më pas e nxjerrim, se pasaj në thajnë vezët shumë dhe nuk bëjnë si... Si janë shumë bëtë dëshishme dhe shumë të mira. Absolutisht edhe të shëndetshme. Mm-hmm. Kështu që të japim kohën e dur vezëve, sa të mpikse, ti si do vezët të pjekura shumë, apo të jenë të bëta. Kam thënë, zonja Vjolca, para pak javë është aq shumë i haj vezëve, unë të zira, të skuqera. Dhe më thënë, qëfar do lojnë njëra? Po të zira, si preferon? 10 minuta, apo 7 minuta, apo 6, apo 5? Të zira mirë, të thejmë 7 minuta, 10 minuta. Jo, 7 minuta është surbull. 10 minuta. Gjë surbull. Kam thënë që motra jam e madhe më ka thënë kur të martohem, unë dhe mbëj një pull dhurat. Tim ke thënë një kotec. Po, unë një kotec. Një kotec, nuk harroj unë, se do pys pastaj. Qa ti bëjmë, qa ti bëjmë. Se unë po i shkinoj, kam gjistuar ato dhuratat. Kotec, me sa pulla duash ti. Filluan dhuratë edhe nga regjia, po më flasin në kufje. Faleminderit, faleminderit shumë. Me kotec mirë, me dras, jo kështu me plastik. Kotec, e çfarë koteci? Çketi, ma lërmuan dorat. Jo, se kam mirak fare un. Çeku, nuk kemi muzikë. Na vendos pak muzikë. Ditë e martë, dita dytë e javës. Ja shikojmë pak ten... piper të zi. Pa. Kripën ja kemi hedhur. Mm-hmm. E doni piperin e kuq? Po, mund t'a hedhësh pak. Pak. Se shumë herë, kur ti më pyet për ndonjë përbërës, ma konfirmojnë të nga regjia. Tani s'ma konfirmuan, po... Po, ja. Yeah. Kanë ato preferencat e tyre. Të kemë brënda, po. Edhe me ju edhe me vetën. Mendojmë dhe për ju, Quna. E shikojmë të kësa... E përthithë këdhe qumshin, po. Dhe do bëhet super i shishëm, të më besoni. Lumë shënduar. Ju e dini që çdo recetë të zonjës Vjolca gjeni në kanalin e YouTube-it televizionit Klan, por edhe në faqin Instagramit Shi e Shtëpie, po ashtu në faqin Instagramit të zonjës Vjolca, me gjithë përshkrimin e recetës, me përbërësit, kështu që në qovë se do një nga ju mund të humbas si recetë, mund të kafë në minutë të fundit, e dini që ku mund të gjeni, dhe e keni gati pastaj për ta përgatitur në shtëpi, se tham është një recetë e shëndetshme mbi të gjitha. Po. Unë në shtëpi e hedh djathin mbasi e vendos në tavë. Në tavë. Ja hedh djathin dhe e hap kështu me lut. Por ju ta shikoni se çfarë fenomeni do të ndodhi gjatë kohës që ju do ta konsumoni. Këto ta fik tani se nuk do ta lësh shumë, do ta lëm me pak lagështir që të bëhet ajo salca me djathin e mirë. Po i hy rrezikut këtu. Kaq djaf. Siç bëhet tani këtu.
bashkë me qumshin. Ky djathi shkrin dhe fillon bën, shikon, filloi ajo pjesa e çmçakizit, prit. Po shikon? Shumë mirë. Ka lëng, po lëngu do ta përthithim, nuk do të ketë më lëng. Kur ne ta nxjerrim në lëng, ka qumësh. Kur ne ta nxjerrim në pjatë, nuk do të ekzistojë më fare, do të dalë si siç doli pasticia dia, shife? Shumë e mirë. Të dëmë shënduar, zënje Vjolca. Po. Tani me gati, ja, se të afroj aty. Do të afroj aty. Ta shikoni ju më mirë. Tani është me lëng, me qumësh është. Do hetë pak djathë për sëri sipër, pjesën e mbetur të djathit. Jemi në hapat e fundit, më themi të... Edhe unë mbarova, ja vetëm djathin, edhe fura do tjetë e ndezur në 180 gradë, jo më shumë. E lëm kështu, dhe kur të hymë bashkë në emision, në bas pushimit, unë do të hedhë vezët. Do bëjt të ca gropsa, dhe do të hedhë vezët, kua këtë djathë, kjo është e pasruar. Pa, pa tjetër. Ajë. Vendoste Linda në furë? Pa. Jemi të kura në të majtë, po, pa tjetër, si gjithë mund. Pra kemi për të edhur, sa veta jeni familje? Jeni dy të vegjële dhe dy persona qift, hedhim 4 vez nga 2 për person. Nëse jeni 4, 2 fëmije dhe të rritur, atëre ka 2 vez për të rriturit, nga 1 për fëmijë hedhim 6. Pa. Si pas antarëve të familjes. Ne këtu zakonisht për 4 persona gëtuve. Ja, ne bëm gati, kemi fut në furë. Pa, pa. Për pak minuta besoj dhe jetë e përgatitur, kështu që ne do shkojmë një hapë... Jo, për pak minuta, ato minuta që të përgatitin janë 30-35 minuta. Por, kur të hymë, ne do hedhin vezët, i lëmë vezët 10-12 minuta edhe, okej, pak minuta janë dhe në 10 minuta. Për qënë të sakt, për qizë. Dë shkujmë një hapsir të shkutër publicitare, dhe rëkthejmë pastaj me një tjetër recet nga zonja Vjolca. Që do bëhet në tigan, dhe shumë e thjesht, dhe kjo mund përdoret për drejk, për dark, dhe për mëgjes. Një zgjidhje për gjitha vaktet, le themi. Për gjitha vaktet. Shumë mirë. Kalojmë publicitet së bashku. Rikthyer në studi dhe jemi gati për të nisur me recetën e dytë, po fillimisht do shohim gjendjen e recetës parë. Jo, do hidhim vezët. Po, do hidhim vezët, po. E kalojmë këtu. Merë tavën, sillë këtu. Dike ato picetat aty. Si është bërë kjo, si që në qakiz. I hapim këto gropsat këtu. Do vazhdoj kjo. Të rinë në fur. Duket fantastike, zonja Vjolca. Ska nga jam banë. O, bëhet fantastike, ska nga jam banë hiq. Ja të kërim vezo vital, vez të fresta, vez që nuk du të mungojnë asë njëherë në gatime që ju përgatisni. Janë shumë të shishme, janë me cilësi të garantuar, se për çfar do lloj produkti që ne kemi, duhet të sigurojmë mirë çfarë konsumojmë. Kështu që vezët Ovital janë të certifikuara dhe janë me një standard të lartë të cilësisë së garantuar. Hedhim pra 6 vezëta. Po.
Ja, tek jem për të hedhur dy vezë të fundit. Dhe do fusim sërish në furrë. Po. Për pak minuta apo për shumë minuta? Tani do ta lëm derisa të bëjmë vezët ashtu si do ti. Okej, në rregull. Ashtu si dua unë, mund të bëjmë edhe për 12 minuta. Se është në furrë, nuk është duke u skuqur, as nuk duke u zier. Pak fare krip këtu. Mendoj që nuk është nevoja për t'i hedhur vaj, po... Gjithsesi, pak vaj u liri. Ka, nga një pik në çdo vezë, ja kaq, që mos thahet, edhe, Linda, tava është e jote të në. Shikoj orën, sa minuta ka, e shohum, s'ka problem, ti vetëm okay. Vendosi. Po, është e 40. Shumë mirë. E mbyllim. Shkëlqyshëm. Dhe vazhdoj. Po, jemi gati për të nisur me recetën e dytë. Për sot. Edhe kë receta dytë, i kemi dy kokra vezë. Po, do t'i trajtojmë ndryshe, jo si me... Recetën e parë. Receta parë, po. Kontrollova edhe njëherë temperaturën, se ke veza nuk do të jetë temperatura shumë e lartë. Tani, këtu patatet do t'i bëjmë me vezë, me proshut, me djath, që është një recetë familjare nga këto të zakonshme të notigan që bëjmë ne në shpitona. Për mos ta ngrën vezën ashtu të thatë omletë, e qëmë ke shtatë, ajo temperatura shumë e lartë, për arsye se do të ri shumë kohë dhe nuk dua që patatet, ato sigurisht do të bëjnë që këtë kuqërrente, po jo nuk dua që të mëndzihen. Do të hedhim shumë fare pak vaj. Vaj gusto. Po, për të skuqur është vetëm vaj gusto. Për të gatuar, po. Skuqur. Ja ta shonë qik me furçe që... Vaj lëllë djeli. Mos ta të proj. Po. Jam, jam. I bëjmë probën, themi ne. Mi ndryshojnë vëndet e furçave. Mm. Ja, se doj të ndimoj në zënje vjolëse? Po, më ndimoj, hajtë. Së është, është edhe furqa është e verdhë. Ska problem se e shok shumë e sy. Ja, marim një patate. Dhe hap me patate, dërsa të gjindet furqa. Mbarova pun, Linda. Më falë zënje vjolëse. Pra, dy lukë vaj është mjaftushëm. I kam prerë patatet, vezat holla. Shumë të holla. Vetëm për të më mbajtur për bërësit, jo për të marrë shumë karbohidrate, që unë për të shkretat des kur skuqen. Dhe do filloj t'i vendos patatet në të gjithë fundin e tiganit, si tjegullat, jo kështu, po njëra pak për mbi tjetërën. Njësoj si tjegullat. I zgjedhim. Ke një rënditje. Kam vendosur një picet për t'i marrë lakështirën, i kam tharë mirë, si që shikoni. Ja, kështu. Vendosim një nga një, njëra pas tjetërës, pra patatet. Pa. Patatet që zonja Vjolca i ka tharë dhe me një... Po, dhe i kam prerë, jo me dorë, me atë grirësën. Po, shumë hollë. Shumë hollë. Ju e dini që na vinë ndim produktet e Finos, arsyeja për të buzëqeshur, që ka shumë, një gamë të gjërë të themi produktesh, peceta, letër alumini, telefon, sfungjer, çfarëdo që ju duhet për në kuzhinë e gjeni tek Fino. Ja të kemi gjitha produktet, doreza, pra kartopeceta, thamë një fillim që ne na ndihmuan edhe për të bërë tharjen e patateve, por dhe shumë produkte tjera që ne i përdorim çdo ditë këtu në gatimet tona. Tani, shikoj se nga një fletë për gjitha. E shikon këtu që ka filluar të zjej, si një lule, po them. Po, ka filluar të zjej. Atëherë, këtu nuk e lëm temperaturën maksimale, se nëse do ta lëm maksimale, siguro që do digjet. Unë nga 6 ta ul tani ke 5-a, që të marrë atë të verdhën gradualisht. E visim temperaturën kur të duam ne. Ja, vendosim dhe nga një kështu në për të. Pse? Sepse mbi to, unë do të vendos vezën që do të rrasë si omlet. Pra është një mënyrë për ne që ndonjëherë dorëzohemi për të ngrënë drekë, drek do rekomendoj se darkën. Ose në qofë se do të hani shumë herët. Në një këtemi s'kemi që gatuajmë, s'po di që farë të gatuaj dhe ja,
me shumë pak përbërës, sillen një recetë shumë të shijshme, që ju, siç tha zonja Vjollca, mund ta konsumoni. Kjo është baza. Po, në mëngjes. Tani hedhim pak fare krip, shumë fare pak. Mhm. Krip. Tani do të marrim dy kokra vezë. Po. Në një tas do të përzjejmë këtë. Nga një enë pra të qelë, që të hedhim dy vezët. Pra dhe për dy vezë, ne i bërëm 10 kokra sot. Kështu që një kuti në ditë në rastet të tila ikët. Më është bërë dhe refleks, tani që kam vezët në tavolin. Sa e hapë që gjerë e citat. Sa shumë vezë, tak në dizet lamba dhe a bërë. Jo, është një mënyrë shumë e mirë, pra të sillen ndërmend disa receta. Shikon vezët edhe ti kujton që jo, kemi këtu. Jo, sillen ndërmend, sa këtu nuk vin asnjëherë produkte që nuk duhet të jenë këtu. Por rezultati shija e kësaj veze është absolutisht që shumë e mirë. Është një niveli shumë të lartë. Këtu tek veza, krip kam hedhur, shikë sa pak krip. Është ajo që themi në çdo produkt nga një gjë. Me jep çik një rast e vezë të vogël që kam atë ose lëse marr në Peru. Yes. Dhe vetëm një lugë gjelle parmigjan për ta bashkuar vezën me patatë. Këto janë produkte që ne i kemi në shtëpi. Parmigjanin e mbajmë për makarona. Tani më s'ka shtëpi që nuk gatuan makarona. Ja. Yeah. I rahëm kështu? Po. Tani hedhim? E hedh duke mbuluar komplet si përfaqen e patateve me vezë. Ja, ha. Mund t'hidhja dhe 3 dhe 4, ha? Po, si. Nuk, po që mos ta të projmë. Je mjaftueshëm, themi 2. Është mjaftueshëm. Po, duket edhe nga pamja që është mbuluar gjithë sipërfaqja. Po. Gjithë patatet. Tani, me që është veza këtu, e rrisim vetëm një gradë temperaturën. Për të patur rezultat në një gatim, gjithmonë do të luaj me temperaturën. Dora jote është shumë e mirë, produktet janë shumë të mira. Nëse ne do kishim djegur patatet që në fillim, atëherë rezultati nuk do të ishte. Kur hedhim omlet, që do bëjmë omlet, për ta mpiksur atë, gjithmonë qoftë kjo omleta edhe thjesht vetëm me gjalp ose me vaj edhe rrahur. Duhet vendosim kapakun që avujt ta mpiksin dhe nga lart. Dakor? Ja, një tjetër temë sekret për këtë recetë. E sillim po. Për gjithë të shikuesit përbërësit të kësaj recete, se cilët janë, i shikojmë së bashku. Atëherë, për të përgatitur patate me vezë dhe proshut në tigan, na duhen 2 patate mesatare, 2 vezë, krip plus piper të zi, një lugë gjelle parmigiano të grirë, 100 gram djath mozzarella, 3-4 feta proshut që ju preferoni, pak vaj. Ju dini që ne kemi proshut fix, më i miri që ju mund të konsumoni, proshut pule, viçi, pra një gam të gjurë. Ma falni, këte kemi gjeldeti. Oke, nuk e falni. Një shkallë manat. Një shkallë më lartë. Ja të kemi. Janë shumë të shijshëm edhe ju mund t'i konsumoni në mëngjes. Është një zgjidhje shumë e mirë për të përgatitur salamin fix me omlet, me vezë në mëngjes për fëmijët tuaj, por jo vetëm. Kështu që ju mjafton që ta zgjidhni. Pastaj se si ju e dëshironi, si ju përgatisni, mbetet në dorën tuaj. Ne kemi pastaj sigurisht edhe gjithë receta që ju mund t'i përgatisni në shtëpi. Vim pra me disa sugjerime çdo ditë. Kështu që e keni shumë të thjesht. Shumë. Po. Tani që do bëjum, kur të filloj të mpikset veza në si përfaqe, do të marrë qik parmigja, këshu mozzarella. Po. Kjo është e mozzarella që të mund është pak si e verdh për pizën, që është goxha e madhe. Bërëm dy gatime dhe të parin edhe të dytin. Të duhet? Ja. Pa. Të heq masën, se më duhet pak feta, kështu që ta vënë si përfaqe. Ja vë si për proshutave këto. Më duhet dhe shumë fare pak e grirë,
që të bëj bashkimin, mos të rëshqasi proshuta, hedh si për të grirë pak tek veza. Pra, kemi prerë në feta të holla. Pa. Dhe të vendosim pastaj mbi. Mund ta coptojmë dhe me dorë, nuk është problem fare. Forma ke gjithë djathrat që shkrihen, asnjëherë nuk ruhet, kështu që nuk është problem. Edhe me copa-copa, me duar e rregullojmë. E hapim kapakun tani. Pa. Dhe si që shikoni, veza ka filluar të mpikset goxha. Një kështu spatur. Ta shoh pak se sa është. Shumë mirë janë patatet, mund të arrisim dhe pak temperaturë, shkëllqyshëm janë. Një të këshohim pra... Shumë. Se sa e mirë është bërë. Tani vazhdojmë që ky djathi të ngjisi mirë produktet, deporton dhe ke patatja poshtë me vezën, edhe si për tek proshuta. Marim tani proshutën. Aromë, shije, një recetë e shëndetshme. Të gjitha këto, mund të gjeni një recetë pra të vetme. Ja. Me thonë drejtën zonja Vjolca, këtë do ishte mëngjesi im ideal. Po pse jo? Ju dhe lodheni. Jo gjërime ndej, jo gjërime këtej. Ke vërejtje? Absolutisht që jo. Tani, mbulojmë për sëri me feta sa më të holla. Pa. Ja, hajtë. Dhe, do të toja në tomate, mund të vjenë në antë pjatës një qikë salat. Pa, shumë. Ose dhe si kur tomate në feta, është një pushimi shkëllqyshëm. Shumë, shumë mirë. Ta coptoj qikë kështu unë që të më shkrihet në kolaj. Se kjo do shkrihet që do shkrihet. Zonja Vjolca, unë të përgatis qaj ndërko? Qërë të duash si unë i përgatita punë të mija. Okej, dhe ja të kjemi me qajnikun nga interesanta Albania. Unë jam gati për të përgatitur qaj. Atëhere, do hedhim uj, uj selita, ja të kemi. Këtu është shkruajtur sasia që ju mund të që dhe hidhni pra sa u ju duhet, unë hodha 20 litri, që besoj është mjaftushëm. Dhe si që ka thënë dhe zonja Vjolca, do zjet njëherë uj, do ngrohim mirë e mirë, pas taj do hedhim qajnë, ka një manual edhe për përgatitin e qajtë. Kemi qajnë në kasil zonja Vjolca. Jemi këtu me qajnikun. Për pak minuta do jetë gati, ju e dini tashmë që ky çajnik sa po ujë të jetë zier, ka këtë manualin veç që e stakon, pra themi, sa po të jetë gati, nuk ke nevojë që ta shikosh është zier apo s'është zier, me këtë butonin këtu kur fiket vet. Pra shikoni edhe nga drita që është ndezur dhe ka një super ofertë nga 3000 lek, ju të reja, ju e përfitoni 2200 lek. Kështu që mos e humbisni. Porosisni këtë produkt, këtë çajnik në interesante Albania, po ashtu dhe numrin e telefonit 069-94-42-425. Shky numrin e telefonit, ta them dhe njëherë, 069-94-42-425. Po ashtu mund të porosisni të bëni tuajn edhe për mes faqës e Instagramit interesante Albania. Të çajnikun fantastik. Ne përgatisim çaj, kështu që për pak do jetë gati, që ne ta konsumojmë. Kjo që është një mënyrë shumë e mirë edhe për të kursyer.
Zonja Vjollca, disa studime thonë që mungesa parave dihet kriza ekonomike. Shkakton një gjendje ankthi dhe ka edhe mënyra si mund ta parandalojmë. Ja, duke kursyer, pra të themi këtë ankthin që na shton mungesa lekëve, gjithmonë duket sikur jeni të pakënaqur, sikur nuk mjaftojnë. Por ja, kurseni. Edhe ka edhe një mënyrë tjetër që mos ta mbani shumë mendjen, mundoni të bëni, le të themi, në mënyrë strategjike të buxhetit të çdo muaj për çfarë, për nevojat më bazike. Pastaj nëse ju del edhe për të kursyer, shumë mirë, por mos se është një gjendje shumë e vështirë pastaj. Nga ankthi kalon në stres e kështu. Kalojnë me radhë gjitha këto. Po, ja në sillën një mënyrë shumë të thjeshtë për të kursyer dhe për përfituar një produkt cilësor. Shumë të mirë. Për pak do e kemi gati, edhim dhe çajin. Dhe ja të kemi këtu. Po, mund të sillni një herë recetën? Pasi jemi në fund të përgatitjes dhe rikujtojmë të shikuesit se çfarë duhet për të përgatitur patate me vez dhe proshut në tigan. Na duhen 2 patate mesatare, 2 vez, krip plus piper të zi, 1 luk gjelle parmigiano të grirë, 100 gram djath mozzarella, 3-4 feta proshut që ju preferoni, pak vaj, këto janë produktet përbërësi që juve ju nevojitën për të përgatitur të recetë. Ne për pak do shikojmë dhe rezultatin. Dhe ja të kemi me çajnë, me ujë në fakt, do hedhim çajnë këtu. Receta parë është gati. Më merë një pjatë të madhe. Pa. Në Vjollca, unë kam sjellë këtë, nuk e di, besoj të të vinë në ndim. Duhet ta lëm që të vaket një qikë, se lë djathi. Po, ja. Shumë mirë. Dhe ja t'i kemi 2 recetat të përgatitura nga Zonja Vjollca, të lumshin duart. Shumë faleminderit Linda. Aroma është fantastike. Shijem, pastaj nuk e dyshoj fare. Shijem? Jo. Mund t'a provosh, kur t'a barojnë. Tani, unë i testoj, i provoj, gjdo dit i shijoj. Ja. Për këtë jam e fat, ja të ki kemi. Proshuta është, si proshut koto, që është e gatuar. Nuk ka nevoj që t'i japim gjyrë. Asë gjyrë nuk i japim gjyrë, mund t'i japim gjyrë të verdhë, vetëm të verdhë, patates poshtë, që t'i jetë e pjekur mirë. Pra ndaj unë herë pas herë e shikoja nga poshtë, nëse ishte e pjekur, apo jo. Po t'i vendosë shpirunin, ajo është teje të zbutur. Në gjithë si dreka janë gati, të lumë shinduar, Zonja Vjollca. Shumë farim derit. E mbyllim këtu për sot së bashku. E mbyllim. Do shihemi sërish ditë në ejte. Këtu të duash ti. Bashkë, se jemi sërish nesër. Ne si gjithmonë, se po flasim për një temë që në fakt nga ushqimet kalojmë këtu për të kuptuar a mund kemi reakcion, alergji? Në fakt ndodh ka njerëz, sidomos në këtë stim po diskutojmë dhe me doktoreshën që alergjitë janë shumë të shtuara. Megjithatë sot do të ndalemi, do ta ngushtojmë pak rrethin sepse do të flasim vetëm për alergjitë tek ushqimet. Timi me doktoresh Klen Alergologe në studio, si dhe me nutricionisten Arlinda Agaruci, që do të na bashkohet në përmjet Skype për të folur pra pikërisht për këtë temë. Ndërkaish në pjesën e fundit, Mikesha Jon, Blerta Sadike nga Komodita Home, do të na tregoj edhe për ofertat më të fundit
Për dyshekun që kemi sot Cloud edhe në studio, do t'ju tregojmë të gjitha fije për pe oferta të Komodita Home, ku mund të gjenin të gjithë dyqanet e tyre, dhe mendoj që mund të kemi edhe pak kohë për telefonuesit, për të bërë ata ndonjë telefonat, nëse do të kemi pyetje për alergologen. Pa. Pa. Do kalim publicitet, po ndërkohë do të komplimentoj vërtet se e bërë shumë e bukur sot. Po shikoj aty unë tek ekrani dhe okay, ti pse? Jo, ta pak ngjyrë sot. Shumë mirë, shumë mirë. Me ngjyra, edhe pse jemi në kohë me shi. Kalim publicitet në publicitet dhe do rikthehemi për të vazhduar me temën. Se më ngeci mua. Do nisim me njëherë me temën, do flasim me doktoreshën për alergjitë ushqimore. Do doja të di atë cilat janë simptomat e para ndaj alergjisë së ushqimeve që ne mund të hasim çdo ditë. Atëherë, reaksioni nga ushqimet është një reaksion imun i cili ndodh ndaj proteinave specifike të ushqimeve specifike. Në 90% të rasteve, sidomos te fëmijët, shkaktarët kryesor të alergjisë ushqimore është qumshti i lopës, është veza, është gruri, soja, frutat e detit dhe peshku dhe kikiriku që është një ndër më kryesorët dhe frutat e tjera të thata. Simptomat e një alergji ushqimore varion në grup mosha. Për shembull, në fëmijë të vegjël nuk është klinik shumë e shprehur. Fillon me një dermatit, me flashing, me skuqje, me të kruara të fëmijës, ndërkohë që në grup mosha pak më të rritura dhe sigurisht e adultët, është anafilaksia shenja më e shpesht. Çfarë është anafilaksia? Anafilaksia është një reakcion alergjik ai më i rëndi, që fillon me prekje të lëkurës, pra me të kruara të duarve, me skuqe, me element urtikarial të ngritur mbi nivelin e lëkurës, pastaj mund të kemi prekje të sistemeve të ndryshme, duke filluar nga sistemi respirator, me marje të frymës, që pacienti nuk mbushet me frymë, me koll, me vështirësi, është shtrëngime në gjoks. Kemi prekje të traktit gastrointestinal, me nauza, të vjella, diare, krampe abdominale. Dhe sigurisht rastet më të rënda janë ato që shoqërohen me hipotensione dhe me alterim të ndërgjegjes, pra që mund të bjerë dhe të fikët. Dhe kjo në harkun kohor të sa minutave, orëve? Alergjitë ushqimore mund të fillojnë nga disa minuta nga konsumimi deri në 2 orë, sepse ka një mekanizëm shumë të shpejt IgE vartës. Dhe kjo është tipike për këto alergji. Sa më shpejt të filloj reakcioni, aq më sever mund tjetë, aq më i rëndë mund tjetë. Dhe alergjitë ushqimore janë shkaku kryesor i anafilaksive të fëmijët, që ajo është edhe grupmosha më rrezikuar, le të themi, më të ndjeshëm ndaj alergjisë së ushqimeve. Absolutisht. Ajo është dhe një pjesë e mirë e këtyre alergjive ushqimore kalojnë me, do më zbehen edhe mund të zhduken me kalimin e moshës. Ndërkohë që kur flasim për frutat e thata dhe produktet e detit, janë shumë të vështira që të kalojnë, të shërohen. Dhe prandaj të rriturit, këto dy grupe janë alergjitë më të shpeshta ushqimore. Edhe pse patjetër alergjia mund të ndodhi nga çdo ushqim dhe në çdo moshë që mund të jesh. Kjo nga historia alergjie të mëparshme mund të jetë nga cross-kontaminimi apo cross-reaktiviteti me alergjitë e ajrit. Pra në periudhën e pranverës dhe të vjeshtës, pacientët që janë alergjik nga polenet të çfarëdo lloji, mund të bëjnë reakcione ushqimore. Zakonisht kufizohen në zonën e gojës, pra vetëm ndjesin pyrje. Kryesisht në gojë me ndjesin e mpyrjes së gjuhës, së buzës, të kruarat të forta dhe fryrëve të fytit. Janë simptoma pra të më një hershme, për çfarë duhet bëjmë, si duhet veprojmë që ofse kemi këto simptoma që ti listove tani në këto momente? Në varsi të gravitetit të situatës, pa tjetër do varet dhe mjekim. Nëse kemi të bëjmë vetëm me element urtikarial, pra vetëm me prekje të lëkurës, apo me prekje të mukozave, me fryrje që përmendëm të buzës apo të fytyrës, mjaftojnë kortizonikët dhe antihistaminikët. Ndërkohë që nëse fillojmë të kemi shenja më serioze, si ato me prekje respiratore, gastrointestinale apo ulje të tensioneve, adrenalina është terapia e zgjedhur. Domethënë është jetë shpëtuese, duhet aplikuar sa më shpejt jetë e mundur. Në këtë situatë duhet patjetër pacienti të drejtohet për në urgjencë për të marrë ndihmën e shpejt dhe zakonisht duhet bërë një monitorim prej rreth 24 orësh për të parë nëse bën një fazë të dytë anafilaksia. Pra mund të qetësohet nga mjekimi fillestar, pastaj mund të përsëritet si episod.
Dhe pasi qetësohet apo mbaron kjo si situatë, është shumë e rëndësishme të diagnostikohet, pra të arrijet përfundimi nga çfarë kemi bërë alergji, dhe pacientët që kanë bërë një herë anafilaksi duhet të pajisen me EpiPen. EpiPeni është adrenalin subkutane autoinjektueshme, pra është një pen fix që pacienti, prindi, familjari do të instruktohet mirë që të gjejë mënyrën si ta përdori, që në momentin që vëren një simptom të anafilaksis duhet ta autoinjektoj dhe më pas përsëri duhet të drejtohet drejt spitalit. Pra, ta bëj vetë. Absolutisht, qëllimi i EpiPenit është të bëhet sa më shpejt jetë e mundur. Dhe ti duhet ta mbash gjithmonë me pacientin, duhet ta mbaj gjithmonë me vete, që në momentin që mund të ndodhë një konsumim aksidental i ushqimit për të cilit ka alergji, duhet ta aplikoj atë vetë. Sigurisht edhe prindrit në rastet kur janë fëmijë të vegjël. Doktoresha, si mund të diagnostikohet alergjia? Dhe do të thonë çfarë testesh duhet bërë dhe si mund të arrijmë se di që është goxha e vështirë për ta gjetur pikërisht atë çfarë të bën alergji? Është pak e vështirë. Do më thënë, janë situata që mund tjetë shumë e letë, ka ngrënë kikerik dhe ka bërë alergji dhe fillojnë testet me ratë, por zakonisht është e vështirë, pikërisht për faktin që nuk duam të limitojmë ushqimet, sidomos të fëmijët, ushqimet që janë shumë të rëndësishme për dietën e tyre. Pjesa e parë dhe më rëndësishme është anamneza, pra marje e një historiku të detajuar të gjithë situatës, kur kanë filluar simptomat, kur u konsumua ushqimi, sa ushqimi konsumua, nëse në këtë periudhë kohore prej 2 orësh që e përmendëm, është marrë ndonjë antiinflamatorio steroid, është konsumuar alkol, ke qenë gjatë një stresi emocional apo një stresi fizik, sepse të gjitha këto mund të ndikojnë në shfaqjen e anafilaksis. Më pas, fillim me testet kutane, pra testet e lëkurës, që aplikojnë pikzat të vogla me ekstrakte të këtyre produkteve, të këtyre ushqimeve, dhe me shpimet të vogla shikohet nëse reagon lëkura. Testin gjashëm është dhe IgE-ja specifike për ushqimet, dhe të dyja këto tregojnë që sa më lartë të jetë vlera, tyra është më probabël është të kemi alergji ushqimore. Por pozitiviteti i tyre nuk do me thëmë pa tjetër alergji, tregon sensitivizim, pra nëse nuk e korelon ti me situatën klinike, me atë që ka ndodhur, nuk bën sens farë, pra mund të dali një vlerë e lartë e ananasit, po themi, por ti ke konsumuar gjithë kohës ananas dhe nuk të ka bërë absolutisht asë një gjë, dhe nuk mund të thuash që ti ke alergji nga ananasit. Ama, a mund të ndodhë këtë, kam nga eksperienca personale, mi ke shëstime që në moshën 20 e disa vjeçare, ndodhe që pa pritur të ketë alergji nga gluteni. Absolutisht, absolutisht. Pra, edhe pse kështë konsumuar gjithmonë të produkt, alergjia nga gluteni dhe intoleranca janë pastaj varet diagnoza, se alergjia është reakcion në imun, pra ndodhin këto simptoma që ne i përmëndëm, ndërse intoleranca ka shqecime që nuk treten mirë, në kërësish gastrointestinale, pra ndjesia e fryrjes, gjithkoz, vështirësi në... Jo, simptomat e para, se ka shkuar me njëherë në urgjensë, dhe nuk konsumon më asë njëherë. Perfekt, ajo pacientët... Pra alergjia kute, nuk e dini se mund të shuhet e tjerë. Ajo në çdo moment mund të ndodhë alergjia të një të rritur të ne. Ideja e testeve është që ne të themi që mund të ke dalë testi pozitiv, por ti e ke konsumuar atë dhe nuk të ka dhënë gjë dhe atë do vazhdojmë dhe ta marrim si ushqim. Dhe më thëmë, po nuk u korelua, dhe më thënë, që ka dalë pozitiv dhe në ka bërë reakcion, vetëm atëherë në mund të themi që kemi alergji. Pastaj pa tjetër janë dhe teste të tjera, bohen që ushqimi real aplikohet në lëkur, bëhen këto shpimet e vogla dhe shikohet nëse reagon. Dhe kjo bëhet sepse ushqimet e pastra kanë më shumë proteina se sa ato ekstrakte, dhe më thënë, gjatë gatimit apo gjatë konsumimit që mund tjetë bërë. Është alergjia molekulare shumë e rëndësishme, që shikon në nivel molekular për të mos ngatruar produktet të ngjashme, sepse proteinat e ushqimeve dhe të poleneve janë shumë të ngjashme me njëra tjetër, për të zbuluar alergjin më të vërtet. Që ose flasim tani për produkte që na, apo ushqime që na bëjnë alergji, mund të marrim qumshtin, që ose një pacient, i themi ka alergji ndaj qumshtit, çfarë do thotë kjo? Do thotë që nuk do konsumojmë asnjëherë ushqimin që ose identifikohet që qumshti i bën
alergji, shkaktën alergji? Nëse është i rritur, është evitim komplet i produktit që na ka bërë alergji. Nëse është fëmijë, pastaj me kalimin e moshës, me kalimin e viteve, tentohet të përsëriten ekzaminimet, këto ekzaminimet që ne përmendëm. Dhe në momentin që shohim që kemi një ulje të vlerave të tyre, mund të provohet rikthimi i këtyre ushqimeve gjithmonë nën monitorimin e mjekut dhe gjithmonë në doza të vogla rritse. Mm-hmm. Mund të themi që s'do të neglizhuar asnjëherë ato simptomat e vogla që shpeshherë mund duken jo nuk e gjë ose jemi me ato le të themi hajt se gjë kaluese, kalon shumë shpejt edhe është energji krejtësisht e lehtë. Me kalimin e kohës drejtohemi direkt tek mjeku, sidomos kur flasim për fëmijët. Të gjithë jemi të rrezikuar, por fëmijët duket se janë më të ndjeshëm. Absolutisht, absolutisht. Duke qenë që këto mund të japin reaksione shumë serioze, mund të shkojnë deri në fatalitet, është shumë e rëndësishme që të bëhet diagnostikimi. Kur themi fatalitet, çfarë do të thotë? Deri në vdekje. Deri në vdekje. Po, nëse ti nuk e afër një strukturë shëndetësore që të ofrojë minimumin ndihmën e shpejtë, sigurisht që ka raste që përfundojnë në fatalitet, absolutisht. Në Shqipëri alergjia ushqimore është akoma pak e njohur, pak pacient vinë për të menaxhuar. Është pak e njohur apo pak prezente? Është pak e njohur, sepse prezente patjetër që është, prindrit janë të edukuar me ato që kam pacientët që kam parë unë, janë të edukuar dhe kuptojnë që duhet bërë tashmë ekspozimi i avasht i ushqimeve dhe sa më shpejt t'ja paraqesë fëmijës këtë ushqim, aq më mirë është për to me iden gjithmonë për të ulur riskun për të bërë reaksione të rëndësishme. Mirë, ne do të vazhdojmë të flasim sërish për alergjinë, e mbyllim kështu këtë pjesë, kalojmë pak në publicitet dhe do të rikthehemi sërish duke ju mirëpritur edhe juve me telefonatat tuaja nëse keni pyetje gjithmonë për alergjinë ndaj ushqimeve. Publicitet. Alergjitë ushqimore dhe jemi gati për të lidhur në Skype me nutricionisten për të na sjellë ajo një pasqyrim le të themi të ushqimeve të listës së ushqimeve që na bëjnë alergji dhe me çfarë mund t'i zëvendësojmë. Lidhemi një herë me Arlindën. Arlinda, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vjen, mirë se na bashkohesh këtu përmes Skype-it. Po flasim pra për alergjitë ushqimore që shumë i dëgjojmë, por duket sikur i neglizhojmë. Cilat janë disa nga ushqimet në fakt i përmendit doktor Resha që mund të shkaktojnë alergji, po nëse kemi një listë ushqimesh për një pacient, me çfarë zëvendësohen këto ushqime, këto produkte që shkaktojnë alergji? Atëherë në rastin e intolerancës ndaj glutenit, tashmë në treg gjejmë shumë produkte të cilat vinë në etiketën gluten free, pra pa gluten. Po ndërkohë, përveç këtyre produkteve, ne mund të konsumojmë shumë mirë edhe orizin, quinoa, produktet e misrit. Kështu që le të themi pastaj pjesa tjetër e gjithë ushqimeve tjera e kategorive të proteinave, të frutave, të perimeve mund të konsumohen. Në rastin e laktozës, edhe në këtë rast, qumshti mund të zëvendësohet shumë mirë me qumshti mbimor, shumë që po themi qumshti sojës, qumshti bajameve, qumshti orizit, produktet të cilat normalisht pra evitojnë laktozën dhe gjitha ato shqetësime që ne mund kemi nga ato. Ajo që unë dua shumë të theksoj, duke qënë se edhe si pas eksperiencës të punës, kam shumë personat të cilat i evitojnë këto produktet, apo mendojnë që janë me sindromën e çeliakisë apo probleme me glutenin, sepse fajsojnë shumë edhe mbi peshën, pra mendojnë që mbi pesha tyre derivon pikërisht nga ngrënia e këtyre produkteve. E para duhet të faktohet me teste nga laborator serios nëse ne jemi intolerant, dhe në momentet e intolerancës ne mjaftojmë që të evitojmë paktën 2-3 muaj produktet të tila dhe pastaj ti inserojmë me doza të vogla avash-avash në këtë mënyrë, ripërsinojmë edhe një herë po themi aparatin intestinal për të tretur ato sa më mirë dhe për mos pasur efekt anësore. Për të shkuar deri në pikën ku nëse vizita me specialistin pastaj tregon që ne jemi çeliak, do të thotë që ne ti evitojmë për gjithë jetën pothuajse këto produkte dhe ti zëvendësojmë me tjerët. Por në rastet kur ne mendojmë që të ushqyeri këto produkte janë më të mirat se sa produkte naturale, pra gruri në vetë vete, bëjmë gabim, sepse produkte pa gluten
kanë më shumë sheqer, grip dhe yndyrë dhe më pak fibra, vitamina të grupit B dhe hekur. Pra po flasim për pacientët të cilët e bëjnë vetë këtë zgjedhje, pa pasur intolerancë apo alergji nga gluteni apo produktet të dytvitrave. Pikërisht, nisen ose duke pajisur, po themi një fryrje momentane që dihet që karbohidratet përgjithsisht të gjithëve kur ne i konsumojmë, na jep një fryrje momentane në pjesën abdominale, po themi, por pastaj kalon, siç ka dhe kategori tjera të po themi brokulit apo familja lakrave, fasulet, pra janë produkte të cilat her pasere mund t'japin kolit, ndonjë spazëm, ndonjë fryrje, por janë momentane dhe në këtë moment ne nuk mund t'i fajsojmë as t'i eliminojmë që ne mos t'i konsumojmë fare. Apo në rastet kur mendohet që pikrisht produktet pa gluten janë më pak kalorike apo janë më të shëndetshme apo na dobësojnë. Kështu që në këtë pikë dua shumë të ta theksoj që nëse ne vuajmë nga intoleranca e glutenit apo jemi celiak, sigurisht që ne mund të bëjmë të zëvendësime dhe shqyrë që ka dhe produkte të cilat ndihmojnë që persona pra të kenë një tryezë po themi më të larmishme se sa me 2-3-4 produkte. Por në momentin kur ne nuk e kemi të faktuar me test, mas, nuk është e nevojshme. Nuk është absolutisht e nevojshme, Arlinda, sepse produktet e natyrës janë gjithmonë më të mira se sa ato. Doja të pyesja gjithashtu edhe për kombinimin. Tani un po shkoj tek ajo tradicionale që më përpara na thoshë mos konsumo peshk me djath se mund të ndodhë një reaksion në momentin alergjik. Tani ky është mit se e kemi vërtetuar, po ka ndonjë kombinim tjetër ushqimor që nuk do ishte e mira, domethënë që ta provonim, që ta tentonim se mund të krijonte një farë reaksioni apo alergjie momentale? Të them të drejtën, deri tani, nga këto kombinimet që krijojnë reaksione alergjike, përgjithsisht janë mite, pastaj ka produkte që vetë, për shembull si frutat e that, ose lule shtrydhe, frutat e pyllit, dhe më thënë mund t'jenë në persona që janë të pare prirë për të dhënë efektet ansore, kur i konsumojmë doktoresha, alergologja, e di më mirë se sa unë. Por, kur flasim për kombinime, më shumë pak nga pikpamja nutricionale, flasim më shumë se si ne t'i asimilojmë dhe t'i marim më të mirën produkteve dhe që metabolizmi jonë t'i përthit sa më mirë, vetë organizmi, vlerët ushqyese. Kështu që nuk mendoj që ka një kombinim që dihet që mund të krijoj reakcion alergjik. Mirë, dhe donëm tani të vendosim edhe pak numërin telefonit për të mirëpritur ndonjë telefonat nëse kanë pyetje për Arlindën, nutricionistën dhe doktoresh Klean që kemi sot për alergjit. Dhe ndërkash, unë dojë të ndalesha edhe njëherë tek doktoresha për të pyetur edhe për vaksinën që bëhet për alergjin. Cili mund të jetë kandidat dhe a përfshihet alergjia ushqimore tek personat që duan të bëjnë vaksinën? Në fakt është e miratuar nga FDA-ja në Amerikë vaksina për kikirikun. Për kikirikun dhe është akoma në studime ajo për qumshtin edhe për vezën që janë dhe shkaktarët më të shpesht. Duke qënë që të gjithë këto janë paka shumë që do kalojnë me moshën, janë sëmëndje që do kalojnë me moshën, nuk është, me thënë të drejtë, ka shumë interes tek vaksina. Dhe kjo vaksin që bëhet për kikirikun, gjithmonë qëllimi është që të evitohen reakcionet e rënda alergjike, pra anafilaksit, jo që ti të mund të konsumosh kikirikun si një gjë normale. Një tjetër studim, një i 2024-ës, ka parë që omalizumabi, cili është një medikament që gjendet edhe në Shqipëri, përdoret për sëmundjet të tjera alergjike, si azma e rënd dhe urtikarjet kronike, është parë që ndimon shumë në mungesën e anafilaksive, kur konsumohen disa ushqime. Pra, nëse ti ke alergji nga disa ushqime, je kandidat për të marrë omalizumabin si terapi. Është preparat biologik është i shtrenjtë si preparat, në Shqipëri rimbursohet vetëm për azmën e rëndë, do më thënë që jepet nga shteti falas për pacientit, të tjerët, ata me urtikarje kronike, apo edhe pacient që mund të kenë alergji të shumë të ushqimore, mund të jetë kandidat. Ndërkohë, vaksinat e alergjisë,
ndaj poleneve bëjnë sens në këta pacientë, ne kemi parë një funksion të mirë, domethënë që kemi ulje të simptomave në pacientët që mjekohen për, domethënë vaksinohen për polenet, duke minimizuar kështu efektet anësore nga ushqimet. Por nuk është drejt për drejt, domethënë nuk kemi akoma që ne të marrim të vaksinojmë për alergjinë ushqimore, nuk është akoma trend apo rutinë. Ndërkohë vaksinimi ndaj poleneve gjithmonë për këtë cross reactivity që bëhet bën sens në pacient specifik. Bëhet në varësi prat pacienteve. Kemi një telefonat na thon, kjo që jemi gati për ta mirëpritur dhe për dëgjuar pyetjen që ka për doktoreshën apo edhe për nutricionistin që është në Skype. Përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje dhe ju. Faleminderit. Ju jeni mirë? Mirë, faleminderit. Cila është pyetja për temën që keni që kemi për sot? Kam gati një vit që kam kruajtje të trupit. Po vjen maj, bëj një vit plot. Kam shkuar te dermatologu, kam marrë disa herë mjekime, nuk kam patur asnjë lloj përmirësimi. Bile kam shkuar në spital, kam bërë analiza të gjitha, më ka thënë doktoresha që nuk ke probleme, je okay, nuk ke gjëra të rënda ose të shqetësuese, prandaj vazhdo me këto, më ka dhënë sa një tubet, një lëng, sidomos tani kohët e fundit kam bërë analizë për feqe disa herë se mos kam pas parazit me qëllim që të cilësohesha nga të mundosë e kishë nga kjo punë në parazitët. Mirë po, edhe nga jo nuk kam marrë mjekim të fakt të parazitë tani, mirë po deri tani kam rreth një javë që i vazhdoj mjekimin, nuk kam bërë asnjë lloj përmirësimi. Mos janë alergjike këto gjëra që kam kruajtje, kam shumë kruajtje trupi, ha. E kuptoj. Ju lutem në një këshill, në një mendim, në një gjë kështu. Pra, analiza për parazit ka dalë pozitive. Jo, ka dalë bera dy herë, më falë, ka dy herë, njerë pozitive, edhe herë me fundit më ka dalë negative, pra brenda javës kjo dy analiza. Okej, shumë mirë, sepse ajo është një analizë që normalisht duhet bërë 3 ditë rjesht, se nuk është gjithmonë prezent paraziti. Për helikobakterin, keni bërë analizë? Unë këtë periud nuk kam bërë, sepse nuk ka rekomanduar kushit të bëja. E, kuptoj. Po të kështë rekomanduar, do kështë bërë, pës nuk ka rekomanduar. Ju kuptoj. Nga këta mjekët që kam shkuar. Tani, në rastet e pruritit të zgjatur, në një mosh, po themi, të madhe, është shumë rëndësishme... Moshe madhe jam, unë fakt, pensionist jam. E, kuptoj. është shumë rëndësishme të përjashtohen të gjitha problemet e rëndësishme dhe malignitetet, me thënë të drejtën. Ajo është pjesa më e rëndësishme, sepse shfaqja me prurit mund të jetë mbrapa një sindrome tjetër të rëndë. Nëse ato përjashtohen dhe ju keni bërë grafi, mushkrie, keni bërë analizë gjaku që tregon që gjaku është perfekt, perfekt. Dhe tani, këshilla ime në këtë situatë që jeni ju është që të mbaroni këtë mjekim për parazitët, zakonisht pas 3 javësh duhet marrë një dozë tjetër e mjekimit dhe nuk mund të presësh që morë mjekimin sot dhe do të të zhduken me një herë të kruarat. Do bësh atë episodin e dytë të marrjes së terapisë dhe nëse edhe ajo nuk ka funksionuar, pra që do të thënë nuk je qetësuar, do duhet të bësh testin përsëri në feqe për helikobakterin, sepse është edhe ai një nga shkaktarët që mund të shkaktojë prurit të zgjatur. Ndërkohë tabletat antialergjike minimumi 2 herë në ditë do ju ndihmonin të paktën për të ulur ndjesinë të kruarave. I ka marr ato. Shumë mirë, kujdesi ndaj lëkurës është shumë i rëndësishëm. Dushat duhet të jenë të shkurtra, me ujë të freskët, mundësisht pa detergjent, domethënë sa më të thjeshta, me ushqimet. Në këtë situatë që jeni ju, duhet të treguar kujdes në gjërave të konservuara, ndaj ushqimeve pikante, erëzave të shumta, frutat e detit, frutat e thata, duhen minimizuar gjithmonë me sepse rrisin çlirimin e histaminës edhe në persona që nuk kanë alergji, të paktën derisa të stabilizohet situata. Për mendimin tim, kjo është ky është hapi i radhës, domethënë mjekimet edhe pastaj analiza për helikobakterin. Faleminderit. Faleminderit ju që na bashkuat në program dhe shpresoj që ti kemi ardhur në ndim.
janë në se fakt janë raste janë shumë të ndryshme në fakt. Janë raste shumë të vështira dhe unë momentalisht po mjekoj një pacient fiks njësoj që është shumë e vështirë dhe ai donte se doli dhe Helicobacter pozitiv në fakt, se janë ekzaminime rutinë që bëhen në situata të tilla, por gjithmonë duke qenë që parazitozat janë shkaktar më i shpesht, thamë po mbarojmë mjekimin e saj dhe pastaj konsiderojmë, sepse edhe Helicobacter i do mjekime dy antibiotikë, dhe më thënë nuk është gjë e vogël dhe ajo. Shpresoj të shkoj çdo gjë mirë. Mirë, duan falenderojmë pak edhe nutricionistën Arlindën që kishim në Skype. Faleminderit shumë dhe doktor Reçaj që ishim në studio. Ndam sot një temë shumë të bukur, mendoj dhe shumë të vlefshëm. Nuk kemi kohë për të pritur një telefonat tjetër, por mendojmë që informacionin që u dha ishte i përgjithshëm dhe patjetër shumë i vlefshëm për të gjithë. Kalojmë tani në publicitet për të takuar më pas me Blertër nga Komodita Home dhe për të treguar ofertat e dyshekëve dhe ofertat e tjera që i gjeni tek Komodita Home. Publicitet. Jemi rikthyer në studio dhe jemi me Blertë nga Komodita Home. Mirë se vjen dhe ke ardhur me një super dhuratë dhe super ofertë për gjithë blerësit me këtë brend të njohur tashmë. Komodita është pjesë e çdo familje shqiptare. Mirë se ju gjeta dhe është kënaqësi për mua gjithmonë të jem me juve dhe veç të tjera të shpjegoj edhe ofertat fantastike që sjell Komodita Home. Kështu kësaj herë në fakt kemi ardhur për një ofertë shumë të veçantë, siç di Komodita Home të sjell gjithmonë. Është dysheku Cloud. Oferta është pjesë e këtij dysheku. E veçanta është kësaj oferte është kjo, sepse veç të tjera është neve kemi një kompensim për këtë dyshek. Por si? Komodita Home ka sjell gjithmonë dyshekun Cloud me ulje fantastike, por ulja më e mirë e këtij dysheku ka qenë 599 euro. Por si do e kemi tani? Neve kemi menduar që të lehtësojmë jo vetëm blerjen e dyshekut, por edhe heqjen e dyshekut tuaj të vjetër, që kështu juve bëni porosie dyshekut Cloud, neve vim në adresa tuaja, marim dyshekun tuaj të vjetër dhe ju kompensojmë plot 50 euro për atë dyshek të vjetër, duke ulur kështu vlerën e dyshekut Cloud në 549 euro. E përfitoni dyshekun Cloud për vetëm 549 euro për masën dopjo të këti dysheku. Është një ofertë fantastike për një dyshek premium në Komodita Home. E për të folur pak më shumë dhe për cilësitë e dyshekut Cloud, le të fillojmë nga baza. Baza e këti dysheku është poliuretan, që shtrihet në pjesën e poshtme të dyshekut, duke siguruar kështu një qëndrueshmëri dhe për shtresat e mësipërme të dyshekut, për që është më rëndësishmja për të siguruar dhe një jetë gjatësi këtij dysheku, pasi që vjen me plot 10 vite garanci dhe me një lartësi 38 cm. E veçanta e këtij dysheku në fakt është dhe ndërthurja fantastike e shtresave, e shtresës poliuretane me shtresat e tjera. Kështu kemi sustat individuale të mbështjella me mikrofiber. Këto susta janë të shpërndara në të gjithë dyshekun dhe funksionojnë në mënyrë individuale për të sjellë dhe një qëndrim sa më korrekt të konturës së trupit, por po ashtu për t'ju sjellë edhe sa më shumë komoditet. E për të vazhduar me shtresën Memory, që siç e dim, Memory memorizon format të trupit dhe na bën që të flemë rehat, komod dhe patjetër për mos ndier edhe lëvizje të personit të cilët flemë. E veçanta e këtij dysheku veç të tjera është edhe kjo mbi shtresë integruar që e shton ndjesinë e rehatisë dhe kjo mbështjellje mendafshi, e cila jo vetëm jep të madhështi këtij dysheku, të madhështi që ka në të parë, por jep edhe atë rehatin dhe butësin. Dhe dysheku Cloud dhe njëherë për të përmendur këtë ofertë super të veçantë të Komodita Home. Juve jeni mësuar ta shikoni këtë dyshek me ulje fantastike, por kësaj here jo asnjëherë si kësaj here. Jeni mësuar ta shikoni me 599 euro. Por ne kemi menduar këtë mënyrë shumë praktike. Marrim dyshekun tuaj të vjetër, ju kompensojmë me 50 euro dhe juve e përfitoni këtë dyshek për vetëm 549 euro. Kjo ofertë zgjat deri në fund të muajit, që kështu është momenti të nxitoni dhe ta përfitoni. Një super ofertë që nuk duhet të humbasin të gjithë teleshikuesit, të gjithë ata që duan të bëjnë një gjumë të rehatshëm, se këtë kemi të nevojshëm të gjithë, besoj. E kemi të nevojshëm dhe veç të tjera është vlerja e dyshekut është në fakt një investim shumë i rëndësishëm, një investim shumë i rëndësishëm që të kemi dhe një ditë në pas të çlodhur, në kohë afatgjate. Dhe sigurisht është një investim i menduar dhe i mirë menduar dhe Komodita Home patjetër që sjell të gjitha opsionet e mundshme të dyshekëve të shumë llojshëm, por që dysheku Cloud deri në fund të muajit ka këtë ofertë
janë speciale të cilët juve, të cilën juve mund ta përfitoni duke vizituar 25 dyqanet Komodita Home. Duke na telefonuar në 0800 0808 mund të bëni porosin tuaj dhe ju vjen falas deri në adresën tuaj. Po ashtu na vizitoni në rrjetet tona sociale Instagram, Facebook ose në faqen e webit për të parë shumë llojshmërinë e produkteve të Komodita Home. Fantastike kjo ofertë. Nuk du të hëmbasin të gjithë ata që pra duan të bëjnë një gjumë të rehatshëm, se të gjithë aty kemi fokusin. Pas një ditë të lodhshme, me impenjative, kemi nevojë për të fjetur si që duhet. Të shlodhemi si që duhet, pa tjetër. Por Komodita Home përveç dyshekut cloud, në fakt nga sot starton dhe një super ofertë. Oferta që startojmë sot është ulje masive, është titulluar e tillë pasi që Blerda. Uljet janë më gjithëpërfshirëse të ndonjëherë. Janë uljet më gjithëpërfshirëse në kategoritë e produkteve, që kështu juve mund të gjeni produkte në ulje në tekstilin e dhomës së gjumit, të dhomës së ndenjes, në tekstilin e dhomës së fëmijëve, në dekore të ndryshme, në produktet e gatimit, produktet e servirjes, produktet e kopshtarisë, të udhëtimit, në gjithçka. Quhet një ulje masive, pasi që është masivisht në të gjitha produktet. Dhe veç asaj, këto produkte vijnë edhe me super çmime dhe siç do ndjekim edhe më pas edhe në ekran, për t'i thënë pak edhe një nga një dhe cilësitë e tyre. Uljet janë fillimisht nga dyshekët, për dyshekun Cloud Unioa, më falni, ndërkohë është dysheku Komodita Hybrid, dysheku Komodita Hybrid, një dyshek me 10 vite garanci dhe 30 cm lartësi, e përfitoni për vetëm 39.990 lek dhe veç të tjera është dhe me dyja stëk medium line dhurat, një çmim fantastik ky për dyshekun Hybrid, një dyshek i një cilësie shumë të mirë dhe veç asaj ndër dyshekët më të preferuar të klientëve tanë. Vjen me dyja stëk dhurat për vetëm 39.990 lek. E për të vazhduar me produkte të tjera që i kemi në ka një gamë gjerë produktesh që vijnë në ofertë. Një gamë gjerë produktesh, por që ne kemi zgjedhur vetëm një pjesë të tyre për t'i sjellë sot këtu për, dhe në pamundësinë për t'i pasur në studio, siç dhe i kemi pasur. Është pamundur për t'i pasur gjitha, po i gjejnë tek Komodita Home, patjetër. I gjejnë tek Komodita Home. Të gjitha produktet kanë një shumë llojshmëri dizajnesh, për shembull kemi çarçafët, të cilët për masa teke e tyre është për vetëm 2490 lekë dhe për masa dopje për vetëm 3200 90 lekë. Setet e çarçave janë 100% pambuk, përbëhen nga zarfi organik, çarçaf dysheku dhe klofja seku. Kemi mbulesat e shtratit Velvet Touch, mbulesat e shtratit shumë të preferuar, shumë të pëlqyer dhe të sugjeruar dhe nga arkitektët për madhështinë që i japin në dhomës së gjumit, po ashtu mund të përdoren shumë edhe në këtë periudhë që nuk i kemi më jorganët, por që kalojnë në gjëra më të lehta. Dhe mbulesa Velvet Touch vjen për vetëm 3890 lekë. Një mbulesë fantastike dhe me ngjyra dhe dizajne të shumë llojshme. Kemi po ashtu jastëkët tencel, jastëkët tencel ergonomik me anësorën dhe me harkimin për një mbështetje fantastike të qafës dhe të kokës që vjen për 990 lek dhe po ashtu tencel anatomik për vetëm 1190 lek. Çmime fantastike vetëm për uljet masive në Komodita Home. Kemi jorgani, një jorgani me dyblajn që nuk ka shumë fjalë për të thënë pasi që klientët tanë e njohin tanë shmë si jorgan. Është testuar tashmë dhe është ndër produktet më të preferuar në Komodita Home. Një jorgan i lehtë, i ngrohtë që vjen në përmasën 1.60-2.20 për vetëm 1.990 lekë. Përveç kësaj ofertë, po, patjetër. Për veç këtyre kemi edhe produkte dekorative të cilat vijnë me çmime shumë të mira, por dhe në qoftë se nuk jemi akoma gati për të blerë një dyshek të ri dhe ne mendojmë që dysheku aktual është okay dhe mund ta përdorim dhe në vazhdim, atëherë kemi mbi shtresat e dyshekëve. Kemi mbi shtresën Silver Plus, e cila vjen me çmim shumë preferencial për masa dopje e kësaj, mbi shtrese vjen për vetëm 7990 lekë dhe për masa teke e kësaj mbi shtrese vjen për vetëm 4990 lek. Pra me 4990 lek, ne vi vendosim dyshekut ton një mbi shtresë memory që e bëjmë më të rehatshëm, më të butë dhe me komod në të fjetur. Pra kemi menduar për gjithë klientët, le të themi, për ata që duan të bëjnë një investim tek dysheku i vjetër që kanë, për ata që duan të kenë një dyshek të ri, por ta kompletojnë gjithë dhomën e gjumit me çerçaf, me jorgan, me jastik që ne i përmendëm edhe me çmimet oferi që kanë, është një zgjedhje shumë e mirë. Mjafton të vizitoni Komodita Home dhe gjeni gjithçka që ju duhet për dhomën e gjumit, por jo vetëm.
Sigurisht. Dhe nuk mund të linim kuzhinën. Hajde shkojmë te kuzhina. Dhe vjen në një ofertë fantastike, siç nuk e keni gjetur më parë, seti i tenxhereve Granitek, të cilin e përfitoni për vetëm 13.990 lekë. Një set i përbërë nga peshtresa, tre nga të cilat granit dhe dy qeramike, vjen në këtë çmim fantastik, duke qenë se është një set nga 9 pjesë. Pra, përbëhet nga 9 pjesë përbërëse. E mira e këtij seti është sepse ky set përdoret shumë mirë në përditshmëri, gjen vend në përdorim të përditshëm, falë edhe për masave të enës që ka, por gjithashtu edhe falë për mbajtjes që ka, që nuk ngjisi, nuk vërvishten, lahen lehtësisht dhe të gjitha cilësitë fantastike që diti sjell vetëm Komodita Home. Dajme shumë të bukura, Berta, se kemi nevojë për këto ende, themi që na bëjnë punën më të lehtë, na bëjnë ato recetat që ne i gatuajmë që të mbarojnë punën shumë shpejt, të jenë cilësore, po të pastrohen mbi gjitha shumë kollaj. Po të pastrohen lehtësisht, po dhe pastrohen lehtësisht. Vazhdojmë përsëri me kuzhinën e setet e pjatave. Setet e pjatave startojnë nga 2990 lekë, i gjeni në dizajne, në ngjyra nga më të ndryshmet, 2990 lekë, 3490 lekë, domethënë juve ju ngelet të zgjidhni ngjyrën dhe dizajnin e preferuar. Neve na ngelet që t'ju sjellim një shumë lloj produktesh dhe me çmime fantastike. Për të vazhduar me lugët, setet e lukëve 36 pjesësh vinë për vetëm 3190 lekë. Një set lugësh 36 pjesëve që përmban gjithçka, ke nga 6 pjesë për lugën e madhe, lugën e çajit, lugën e kafes, pirunj, domethënë është një set i kompletuar që e bën të duket shumë bukur dhe ajo tavolina e servirur, jo vetëm e përditshmërisë, por edhe e rasteve të veçanta. Po, edhe rasteve të veçanta. Kemi nevojë për kështu atmosfere. Kalojmë me produktet e tjera. Kemi edhe produkte që na e shtojnë hijeshinë e përditshmërisë tona, ambientet tona shtëpiake dhe jo vetëm. Janë tapetët, të cilët startojnë nga 1290 lekë dhe në bazë të përmasave të ndryshme, juve i gjeni edhe në çmime të tjera. Tapetët në Komodita Home janë të shumëllojshëm, kanë një cilësi të veçantë sepse lahen lehtësisht, për shkakun përmasa e vogël e tapetit është një përmasë e cila mund të lahet lehtësisht edhe në lavatrice. Domethënë makinën larse lahet lehtësisht dhe janë tapetë të cilët shkonden lehtësisht për të gjitha zonja që e kanë me problem pjesën e shkundjes, që o duhet shkund tapeti o s'ka. Është një punë në vetë ajo, Blerta. Po, shkund e lehtësisht dhe janë tapet fantastik. Dhe i gjeni me çmime promocionale, fantastike, vetëm në uljen masive. Kemi batanien soft touch, batanien më të preferuar dhe të gjithë shqiptarve. Themu gjithmonë këto, sepse e kam shumë për zemër këtë batanien. Dhe tani, në këtë periudhë, gjenë shumë edhe vënd për dekorimin e ambienteve tona, që t'japim hirësi, t'japim grot të si dhe të gjitha këto produkte dhe të tjera i gjeni në Komodita Home, në të gjitha dyqanet tona, 25 dyqane në të gjithë Shqipërinë që na gjeni për të përfituar. Së pari ofertën e dyshekut Cloud, të cilin e merrni me 50 euro kompensim për dyshekun e vjetër dhe e përfitoni për vetëm 549 euro. E më pas ulja masive, që është oferta e cila starton sot dhe zgjat deri në fund të muajit. Këtë ofertë e përfitoni një 25 dyqanet tona, në rrjetet tona sociale, ose telefononi pa pagesë në 0800 0808 dhe aty merrni informacionet e duhura për të gjitha produktet dhe bëni porositë tuaja. Komodita Home si gjithmonë surprizon me oferta fantastike, që kështu është momenti që të na vizitoni. Derta, faleminderit shumë për gjithë këto informacione që na dhe. Tashmë dihet që Komodita Home është brendi preferuar i shqiptarëve. Faleminderit gjithë teleshikuesit që na ndoqën. Bashkë do shihemi sërish nesër.